Lorena Bunoza nga Gjermania dhe Ivanka Ivanova nga Bulgaria, 6 raunde të parapara nga 2 minuta. Rondi i parë. Rondi i dytë. Thank you.
Ehre. Stop!
Давай! Оп! Оп!
Pas 6 rundeve nga 2 minuta të kërruese Lorena Bunoza dhe Ivanka Ivanova me vendim të ndarë të arbitrave rezultatin 2-1 fitore shkon për kërruese nga Gjermania Lorena Bunoza